Po nëse janë pishinë, hidhu kafe. Ua, më ishin bërë duart akull. Folin mu më thë kujdes mikun. Nëse Majkun, Kë mik thash, kem kujdes, Majkun, të thënë dhe Majkun. mikun. Po Mike, pse Mike. Majkun dhe kujtohesh? mikun. Po pra, miku Kë mik? në ë, shqip Majku është. Miku. Jo, Mike. Mike, Mike është Mice. Jo, Është Mi- Mike Tyson. Mic është shkurtimi i fjalës mikrofon, Mirë Mike tani, është shkurtim. prit dera 10 kurse orë miku tjera është dhe mik. kujtohu. Prit dera 10 orë Jo, tjera po dhe kujtohu. Kush ta tha? Kush më vetja ime më, po si është momenti për ta diskutu. Se ta thoshte Kush ta tha? Jo, bro, vetja kam dëgjuar jote, vetë e mi. Kur ta thash unë. Po pra, po ishim larg. E mirë, e more shpjegimin tani. Po jo, nuk është shpjegim ky. Po ky është Po, shpjegimi i mik? vetëm që do kesh. Jo, mik nuk i tha mikrofonit. E, po mi, unë i them mikrofonit. Ti çfarë I tha problemi ke? mikrofonit mik. Po, Okej, mirë atë, jo po që ne. ta marrim Mirë, vesh. ik rregullo negativi dhe krevatin kush jo. tani. Ta marrim vesh kush Se ke lënë negativi. zhul. Se lëra fjalës nuk bëhet me muti. Ne, e kemi parë. Jo, s'e bë dot. E ke pasë kom mendu që je pak robi mirë, kur Kemi bje robi, parë. kur bje robi me Edhe unë qëllime të prandaj mira, po me qasje mundohem të mirë mira. për tregu ty a jam i Po, mirë, po. a jam i keq. Po ki kry punë ti, po. Mirë. Ik rregullo krevatin se s'kam nerva pas të rregulloj S'kam nevojë me fol fare.